Qarkulezhës ka patur problematika në disa akse rrugore për shkak të shiut që ra orët e fundit. Në Lezhë, lumi i drin doli nga shtrati duke dalë në trotuare dhe duke bllokuar disa akse në Lezhë. Përroi i fshatit Manati doli nga shtrati duke përmbytur rrugët dhe shumë banesa, çka solli jo pak probleme për banorët. Shkollat nuk kanë funksionuar për shkak të pranisë së ujit në oborre, ndërsa energjia elektrike ka patur defekte të shumta. Sam sa shpërnu, nuk ka përnu fërmiri këto. Më një ku në ty e spit, ku bëshi me shumic. A shte vështirë për ju? Për një, për biznes e vështirë është. Qërë sot, si jam ka marrë për ndoj punë edhe qërë e përmjëtu në komplet qytet. A shte vështirë për ju që të kalonë? Po, vështirë të rinë njëmë. E mba një menë i herë leshën këtë situatë? Po, maj, prapë. E maj menë? Po, po. A shte Po para sa ta shumë si komush, ai po e di ka vjen prej, ka spitali mos më mujtë me kaluë. Me ton drejten, ka nëllë dhe herë shu parat 15 vjetëve, këtë formë. Po si sot, se ka më mujtë me nësë herë. A është e vështirë për ju që të kaluë? Shumë e vështirë. Keni pas një pa ose të pitu në shkollë? I kena që sot në shkollë, po së në mori menja se po bëtë kjo loj... E papritun. Bashkia dhe prefektura e Lezhës kanë angazhuar të gjitha strukturat për të ndihmuar në këtë situatë të krijuar nga rreshjet e shiut, ndërsa nga OSHE bëhet me dije se po punohet për riparimin e defekteve. Siç e shikoni, moti është shumë i ashpër, na ka dëmtuar shumë. Kompania është e gjitha në shërbim, të gjitha grupet e punës janë në terren. Kjo që ju shikoni sot në stacionin e Lezhës nuk është show, po është një realitet i cili ka ndodhur që dihet në darkë dhe vazhdon. Grupet e punës janë të rendë gjitha, bashkangjitur me ne është dhe 35 kilovolt që i cila është një kompani, më fali që ndërmarje brënda kompanisë tonë, që për kujdeset për në stacionet e cilat fatkeqësisht ka pasur ato probleme, aktualisht prioriteti jonë është që të kenë të gjithë ushqyesët energji që të punojnë gjitha pombat ku qyteti i Lezhës të jetë i sigurt nga përmbytja. Pastaj vazhdojmë fazën e dytë me rikthimin e energjisë të gjithë abonentëve tanë. Pra si që shikoni stafi është gjithi në dispozicion, po bëjmë më të mirë e mundshme, kërkojmë mirë kuptim nga qytetarët, sepse kjo është mundësia e qenies njerëzore. Janë disa linja akoma të cilat nuk kanë marrë energji për arsye atmosferike. Pra, kemi stakime nga erat, nga shirat, por edhe nga disa problematikat të tjera nga linjat e tensionit të lartë dhe kombëtare. Pra, kemi pas ndërprerje dhe nga 110-i dhe nga 35-i, normalisht dhe nga pikat fundore, janë linjat e shpëndarjes. Shumica atyre janë vënë në punë, kanë rënë sërisht për shkak sepse erat nuk ka pushuar, shiu vazhdon, për sa kohë do kemi më të keq, do kemi edhe defekte. Aktualisht në zonën e Zadrimës dhe të Torovicës ka pranë një ujë në të gjithë zonën fushore. Për shkak të situatës së krijuar nga moti i keq është pezulluar mësimin në 56 shkolla në gjithë vendin. Ministri i Arsimit njofton se ky vendim është marrë për sigurinë e nxënësve dhe se pezullimi do të vijojë deri në përmirësim të situatës.